Nuk kanë munguar as këtej të akuzë dhe Lulzim Bashës në kuvende në drejtim të kryeministit Edi Rama, por përveç Rames, Basha thumboj dhe presidentin Ilir Meta dhe ish kryeministin Sali Berisha. Në fjalën e tij Basha duke drejtuar Rames, i tha se i kërkon të ketë përballë Metën dhe Berishën, se ka frikat e pasi ka mundur në 2011-ën, shkollotin e foltore dhe befoltorën tënde, që anë i halë të tre bëni të tërkëndshën e bërmundës, unë s'ju aqaj do t'hallin, tha Basha. Ke halë ti se sa demokrat mbledhun, ka marrë malli. Thuajm ka marrë malli për Sali Berishën. Dhe për Ilir Metën, thuaj të dëgjojnë gjithë, shko dhe ti në foltore, zotri, ose fillo foltoren tënde, bëni tre këndshin e Bermudës, edhe qani halët bashkë të trenë që ose i keni të njëtat. Unë jam tu për të qarë halët e shqiptarve, as tuat, as Sali Berishës, as Ilir Metës, as natyre që ju rinë nga mbrapa ju. Ti, të pak të ndil hapur, mos u fshi, a do të aplotsojnë demokratët ty të dëshiren, na kthesh pas, ti eshe sigur që jo, mua do më kesh përballë, jo Sali Berishën. Mua që të mundan 2011-ën. Dhe ta mbusha gropën Hajdin Sejdis, ta zhduka parfumin Hajdin Sejdia nga qendra Tiranës. Dhe aty doli pastaj që si ishte bashki, po ishte bankomat. Ti e di vetë ku ora ti se tre javë me radhë, dërsa more vetën për të rikthyer. Në qoftë se dukemi fort, është problemi jot. I dobët s'kam qenë ndonjëherë. Unë po flasë me tonë civile dhe s'kam nevoj fare të të poshtroj, sepse ti poshtron vetën me mënyrën se si flet këtu. Mos u kap kot, pas trekëndshit Bermudës, me gjithë se e një nga brinjët e trekëndshit. Koha trekëndshit Bermudës ka marrë fund. Misioni im, dhe i partisë më të bukur të lindjes, është që mos të përsërisim gabimet e 92-shit, as 97-s, as 2009-s, dhe mos bëjmë asnjë kompromis me të keqen. Qoftë kjo për hir të zgjedhurit një presidenti, apo krijimit një koalicioni, apo të dhënës besimit një njeriu i cili nuk duhet të ishte as politik. Dhe në fakt, e kam dhënë pjesën time të fajit që e aty, po pjesën më të vogël, se pjesën tjetër e kanë dy brinjët e tjera të kënçit të Bermudës. Ndër të tjera, Bashë kërkoi Rames të votojë për vetimin e politikanëve.